sulmohet me tritol zyra e një notereje në zonën e ish blogut në Tiranë. Shpërthimi shkakton dëme të mëdha, ngjarje dyshohet se lidhet me detyrën. Gjykata kushtetuese lënë në fuqi ligjin për ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës, por kërkon nga qeveria që të zhvillojë dëgjesa me banorët. Shqipëria bën përparim të lehtë në luftën ndaj korrupsionit. Raporti i Transparency International vlerëson goditjen e zyrtarëve nga SPAK. 4.000 mësues të arsimit fillor do t'i nështrojnë trajnimit për zhvillimet digitale. Kryeministri Rama kërkon ruajtjen e kapitalit njerëzor. Tirana merr presidencën e rjetit të qyteteve të Ballkanit. Mirpret 70 kryetar bashkish. Erjon Veliej flet për projektet e mëdha transformuese. Ora 19, mi mbrëma nga Vision Plus, ky është edicioni qëndrori lajmeve pastitjuve shkojmë me radhë. Një sasi eksplozivi u vendos gjatë natës në një zyrë të një noterie në kryeqytet, duke alarmuar banorët. Shpërthimi i tritolit shkaktoi dëme materiale edhe në një biznes tjetër, si dhe në një mjet të parkuar. Policia dyshon se ngjarja mund të jetë një paralajmërim për noteren për shkak të detyrës. Një shpërthim tritoli ka tronditur zonën e ish blokut në Tiranë orët e para të mëngjesit të kësaj të martë. Sipas policisë, një sasi eksplozivi rreth 50 gram ka shpërthyer në orën 4:10 minuta në derën e një zyre noterie. Ngjarja ka ndodhur në lagjen më të populluar të Tiranës, çka solli edhe panik tek banorët pasi shpërthimi ishte i fuqishëm. Zyra i përket noteres Esmeralda Dauti. Tritoli është vendosur në derën e jashtme dhe fatmirësisht nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale. Si pasoj e shpërthimit, janë thyrë gjamat e noteris, është dëmtuar një biznes ngjitur dhe një mjeti parkuar aty pran. Në dëshmin për para policis, noteria nuk ka pranuar të ketë konflikte me të tjerë, ndërko policia dyshon se lënda eksplozive është vendosur për shkak të detyres. Si pas të tuezve, sasia tritolit është vendosur si mesaj për noteren ose një nga familjarët e saj. Gjykata kushtetuese ka lënë në fuqi ligjin e posaçëm që i lejon kompanisë amerikane Bechtel të ndërtojë hidrocentralin e Skavicës. Kushtetuesi hodhi poshtë kërkesën e tre shoqatave për shfuqizimin e këtij ligji, duke ju dhënë të drejtë vetëm për pjesën që lidhet me informimin e publikut. Gjykata kushtetuese vënë në dukje se parlamenti dhe qeveria para miratimit të ligjit nuk kanë kryer procese konsultimi me banorët. Sipas gjyqtarëve, ligji ende ndodhet në fazën e parë të zbatimit ndaj autoritetet shtetërore, duhet ta riparojnë këtë shkelje dhe të informojnë banorët e zonës. Shoqatat që paditën projektin e Skavicës pretenduan se ndërtimi i hidrocentralit do të sjellë përmbytjen dhe zhvendosjen e të paktën 30 fshatrave dhe izolimin e shumë të tjerëve. Shqipëria ka shënuar një përparim të lehtë në betejën me korrupsionin. Ky është përfundimi i organizatës Transparency International, që në raportin e fundit nëvizon ndëshkimin e zyrtarëve nga SPAK. Hap pozitiv është konsideruar edhe krijimi i një ministrie të posaçme për luftën ndaj korrupsionit. Transparency International ka publikuar këtë të martë raportin për perceptimin dhe gjendjen e korrupsionit në botë. Shqipëria është vlerësuar për vitin 2023 me 37 pik, një më shumë se viti para ardhës, duke u renditur kështu e 98 mes 180 vendeve në total. Në raport thuhet se Shqipëria po shënon përmirësim në drejtim të hetimit dhe ndjekjes penale të korrupsionit në nivel të lartë, duke i referuar punës së SPAK-ut. Por përparimi më të ishëm në këtë drejtim varet nga zbatimi më të ishëm i legjislacionit të drejtësisë penale dhe sigurimi mbikëqyrjes efektive ndaj degës ekzekutive. Transparency International thot se vendimi për krijimin e një ministrie të re ngarkuar me luftën kundër korrupsionit shoqërohet me pritshmërinë për mekanizma efektiv të integritetit. Megjithatë, kjo nuk mund të arrihet nëse parlamenti nuk ka autonomi më të fortë dhe nëse organizatat e shoqërisë civile dhe mediat nuk mund të kryejnë rolin e tyre mbikëqyrës pa pengesa nga autoritetet. Mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria radhitet më poshtë sesa Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malezi, ndërsa ka respektivisht një pikë më shumë se Serbia dhe dy më shumë se Bosnia. Sa i takon Kosovës, Transparency International shprehet e shqetësuar për mungesën e vullnetit politik për një gjyqësor të pavarur.
Sipas raportit, e gjithë bota po përjeton një rënje të funksionimit të sistemeve të drejtësis, ndërsa Danimarka kryeson indeksin për nivelin më të ullët të korupcionit për të 6-in vit radhazi me 90 pik pasuar nga Finlanda dhe Zelanda e Re. Tirana mori presidencën e rjetit të qyteteve të Ballkanit që thirret me emrin B40. Kryeqyteti i Shqipërisë mirëpriti kryetarët e bashkive të qyteteve nga vendet e rajonit. Erjon Veliaj e vuri theksin në këtë aktivitet tek transformimet që ka psuar Tirana vitet e fundit. Tirana mori sot zyrtarisht presidencën e rjetit më të madh të qyteteve të Ballkanit, B40. Në samitin e mbajtur në kryeqytet, ku morën pjesë kryetar bashkie dhe delegacione nga 54 qytete të Ballkanit, kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se kjo është koha për bashkëpunim si kur më parë. Ne duam ta kthejmë platformën e Tiranës B40-ën si një platformë mësim-dhënëse dhe mësim-nxënëse. Ne duam të japim ndoshta disa nga idetë tona më të mira, duam të mësojmë disa nga idetë tona më të mira. Ky është qëllimi i formimit të organizatës, kur u mblodhëm së bashku gjatë kohës pandemisë në ndrejtimin e kryetarit bashkisë Kremi Mamoglu në Stamboll. Ky ishte misioni i organizatës që vazhdoi në Athinë, nga e cila ne do të marrim presidencën sot, dhe ne duam ta çojmë një nivel më lart të gjithë të transformim me punën që bëhet në Tiranë. I ftuar në ceremoninë hapse ishte edhe presidenti i vendit Bajram Begaj, i cili e vlerësoi këtë organizim si një hap të rëndësishëm drejt bashkëpunimit rajonal. Ballkani ka nevojë për më shumë bashkëpunim me njëri-tjetrin, për më shumë ndërlidhje, për më shumë dialog, që i sheh problemet si mundësi zhvillimi dhe përqendrohet tek ajo që na bashkon. Në këtë kontekst, qeverisja lokale luan një rol të rëndësishëm. Ky është niveli ku politikat e ndërmarra ndihen drejt për së drejti nga qytetarët. Kjo nënkupton qeverisje lokale më të ndjeshme ndaj ambientit, më transparente, me demokraci të kapilarizuar e llogaridhënie të konsoliduar. Kryetari i Bashkisë së Stambollit, Ekrem Imamoglu, i cili është edhe ideatori i themelimit të këtij rrjeti, u shpreh se forcimi i bashkëpunimit i vlen të ardhmes më të mirë për të gjithë qytetarët, ndërsa i dorëzoi homologut shqiptar simbolin e solidaritetit dhe bashkëpunimit mes qyteteve të Ballkanit. Sa kaq, zëvendës kryetari i Bashkisë së Athinës vuri theksin tek adresimi i sfidave urbane përmes zgjidhjeve teknologjike dhe vazhdimin e mëtejshëm të punës që ai ka nisur. 4.000 mësues të arsimit fillor në të gjithë vendin do t'i nështrohen trajnimit në bazë të planit kombëtar për përshtatjen me zhvillimet digitale. Kryeministri Rama e vuri theksin tek domosdoshmëria e ruajtjes së kapitalit njerëzor për të mos lejuar që Shqipëria të përballet nesër me një situatë të vështirë. Të ndjekim raportin më pas një intervistë për këtë temë. Ruajtja e kapitalit njerëzor dhe cilësia e tij është një ndër sfidat më të mëdha me të cilat po përballet sot vendi ynë, në kushtet kur oferta që vjen nga shtetet më të zhvilluara europiane është joshse. Kështu ka deklaruar kryeministri Edi Rama gjatë prezantimit të programit kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve, duke premtuar edhe angazhimin e qeverisë për të forcuar mbështetjen ndaj arsimit. Ka filluar një luftë një luftë pa armë, por një luftë shumë e egër për kapitalin njerëzor. Dhe vendet më të zhvilluara, të cilat sot po përballen me fenomenin e pa ndalshëm të plakjes dhe që janë në krye të trenit të Evropës, janë investuar dhe po investohen dhe do të investohen çdo vit më shumë për të marrë kapital njerëzor nga tjerët ku të munden dhe sa të munden, pa mëshirë. Ndërkohë, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, parashtroi krahas arritjeve edhe problematikat që meritojnë vëmendje të vazhdueshme. Kjo përpjekje për të trajnuar mësuesit duhet të shkojë paralelisht edhe me sfidat e tjera sikurse janë përmirësimi i mëtejshëm i kurrikulës në shkolla, përmirësimi i cilësisë së trajnimeve profesionale apo investimeve për aftësitë digjitale, si edhe për të ecur më shumë me kërkim shkencor. Ne jemi këtu për të mbështetur Shqipërinë që të modernizojë sistemin arsimor. Me nisjen e programit kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve brenda këtij viti, synohet të trajnohen 4.000 mësues të arsimit fillor, si dhe mësuesit e gjuhës shqipe, matematikës dhe shkencat e natyrës për aftësitë digjitale.
Brënda vitit 2025, ne do të trajnojmë mbi 16,000 mësues për metodat efektive të mësimdhënies. Gjithashtu u votheksi edhe tek ndërtimi një sistemi të besueshëm kualifikimesh, mbi bazën e të cilit do të përcaktohen nivele të ndryshme pagash sipas meritës, kontributit dhe kualifikimeve. Pikërisht për të mësuar diçka më tepër për këtë temë, do të bisedojmë me zëvendës ministren e arsimit, zonjën Nina Guga. Përshëndetje zonja Guga, me siguri jo vetëm mësuesit, por dhe mira familje, prindrit duan të kuptojnë diçka më shumë nga ky plan kombëtar. Si do të funksionojë konkretisht, kur nis trajnimi i 4,000 mësuesve të parë? Faleminderit për ftesën. Sigurisht, gjithë lançimi që sot Ministria e Arsimit dhe Sportit bëri për këtë program kombëtar të trajnimit të mësuesve tregon për përfshirjen e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit në një proces reformimi të sistemit arsimor, proces i cili ka si qëllim pikërisht cilësinë në arsim, përmirësimin e procesit të mësimdhënies dhe mësimdhënies në mënyrë që ne të kemi rezultate sa më të larta të pritshme për nxënësit tanë. Kështu që sot u lançua ky program kombëtar i zhvillimit profesional të mësuesve, që do të preki 4,000 mësuesit e parë në sistem, dhe që gjithë trajnimi do të fokusohet mbi mësuesit e arsimit fillor, mësuesit e shkencave dhe sigurisht mësuesit e teknologjisë e informacionit digital dhe njohurive digitale. Të gjitha këto, si të thuash, nevoja të kohës, sistemi arsimor duhet i përgjigjet për t'i paraprirë dhe për të projektuar mëtej të gjitha rezultatet që zhvillimet e brullshme të kohës dhe zhvillimet digitale kërkojnë edhe një lloj transformimi në sistemin tonë arsimor. Po konkretisht ishte pyetja kur dhe si? Kur do të filloj, si do të zhvillohet, do të zhvillohet online, do të vinë mësuesit në Tiranë, si është menduar nga ana praktike shkurtimisht? Atëre, Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në bashkëpunim me të gjitha institucionet e varësisë të Ministrisë së Arsimit kanë hartuar një program të posaçëm, të detajuar të mënyrës se si do trajnohen mësuesit. Siç e thash, ai do të fillojë me 4,000 mësuesit ku trajnimi do të fillojë në muajin mars dhe do të jetë i përqendruar edhe me ndihmën e shumë partnerëve tanë zhvillimor dhe me universitetet të cilët kanë nxjerrin mësues në fushën e edukimit. Pra, ky trajnim do të mbështetet nga pedagogët dhe mësuesit dhe profesorët e universiteteve për të harmonizuar vijimësinë e njohurive dhe metodave të mësimdhënies në këto fusha që ne kërkojmë. Do të vinë mësuesit në Tiranë, do të jenë shtunat të dielat, do të zhvillohet online, si? Mësuesit fillimisht do të kenë një trajnim fizik me module të përcaktuara dhe të mirë menduara nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në bashkëpunim me trajnerët që do të jenë nga universitetet publike të Tiranës, por edhe të universiteteve të tjera në rajon. Kështu që do të ketë një kombinim edhe të punës trajnerëve të parë që do të trajnohen këtu në Tiranë dhe më pastaj në kaskad do të kalojnë edhe në për rajonet e tjera ku kemi drejtorit rajonale të përqendruara me një numër të caktuar të mësuesve, të cilët do të vazhdojnë punën për trajnimin e mësuesve të tjerë hap pas hapi. Zonja zëvendës ministre, sot është vënë theksi te kjo veprimtari tek ruajtja e kapitalit. Edhe kryeministri kur foli në planin politik e nënvizoi këtë çështje. Sot rroga e mësuesit të fillores, për të dhënë një shembull, ta kujtojmë pak së bashku, sa është aktualisht dhe çfarë mendon qeveria për të nxitur dëshirën që njerëzit të shkojnë, të arsimohen dhe të bëhen mësues të shkollës fillore? Atëre, pikërisht, për sa i përket kornizës së kualifikimit, do të kemi një ndryshim të kësaj kornize kualifikimi që nënkupton një pak të përshkallëzuar të mësuesve që nga momenti fillestar që ata dalin derisa pastaj sipas gradëve dhe shkallës së kualifikimit të tyre dhe vjetërsisë së tyre, ata do të kenë patjetër një pagë të ndryshme edhe sipas performancës dhe meritokracisë. Pra,
Pa tjetër që ka një rritje të pagës dhe kjo është një nga motivimet që ne japim mësuesve në rritjen e pagës për të përfshirë sa më shumë pikërisht në metodat më aktive të mësimdhënies dhe asaj çfarë ne presim nga mësuesit në fakt. Dhe ky besoj se është një motivim më i shtuar. Edhe vetë kryeministri në fjalën e tij, po dhe ministri Asov, ministri i Arsimit, e cilësuan si një nga rrugët ose si le të themi një nga motivimet e krahas motivimeve. Faleminderit për bisedën, ishte zonja Nina Guga, zëvendës ministre e Arsimit. Ecim tej. Aksioni opozitar sipas Ilir Medës nuk mund të kufizohet vetëm tek mosbindja civile. Sipas tij ka ardhur koha që shqiptarëve t'u ofrohet një alternativë qeverisëse me fokus luftën kundër varfërisë. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta kritikoi aksionin opozitar duke theksuar se ka ardhur koha që opozita të prezantojë visionin e programit të saj për të ardhmen. Gjatë një konference me gazetarët, Alahati më i ngushtë i liderit të demokratëve Sali Berisha theksoi se në kampin opozitar duhet ketë një koordinim më të mirë për aksionin politik. Opozita e ka të domosdoshme një bashkërendim më të mirë, të cilin e përpiqet ta realizojë maksimalisht në kuvend në këshillë bashkiake, në të gjitha institucionet, ashtu sikur se ka domosdoshme dhe paraqitjen e një alternative sa më gjithë përfshirëse edhe për të ardhmen. Vetë Meta zgjodhi sot që të ngrej problematikën e shtresës së pensionistëve në Shqipëri. Sipas Metës, përballë rritjes së çmimeve, pensionistët ndodhen në kufijtë e varfërisë, pasi pensioni mesatar në qytet është vetëm 18.000 lekë dhe ai në zonat rurale është 11.000 lekë. Me këto nivele të larta të çmimeve, një pensionist në qytet i cili shpenzon mesatarisht 59% të gjithë pensionit të tij mujor vetëm për ushqim ose 364 lekë në ditë, pra me këto lekë ai mund të blejë vetëm një kafe me çmim deri 65 lekë, një gotë qumësh me çmim 43 lekë, një gotë kosë me çmim 45 lekë, 100 gram djathë me çmim 80 lekë, 400 gram bukë me çmim 35 lekë dhe një gjellë në drek pa mish me çmim 100 lekë. Sipas Metës, qeveria mban përgjegjësi për 690.000 pensionistët që ka sot Shqipëria, e të cilët nuk përballojnë dot as shpenzimet minimale për të jetuar. Një 25 vjeçar është arrestuar në Kurbim pasi në banesë janë gjetur armë dhe bijuteri që dyshohet se janë të vjedhura, ndërkohë që është shpallur në kërkim i ati i tij. Babë e birë fshinin në banesën e tyre armë zjarri, municion luftarak, dylbi për snajper, bijuteri dhe targa franceze të vjedhura, gjithashtu u sekuestruan edhe dy automjete. Emrat e tyre janë Zydi dhe Geri Lika. I riu është marrë në pyetje për të zbuluar nëse armët janë përdorur ose jo në krime apo do të shiteshin pjesëtarëve të grupeve kriminale. Nga data 5 shkurt, çmimi i lejes së qarkullimit apo patentës për shoferët do të rritet në 4500 lekë. Ky ndryshim vjen për shkak se vlefshmëria e dokumentit zgjatet me 5 vite. Në fakt është leja e drejtimit. Nga ky vit, çmimi i patentës do të rritet. Bëhet fjalë për çmimin e kartonit dhe jo për tarifat e autoshkollës. Aktualisht, patenta që ndryshe njihet si kartoni, nga 3500 lekë është propozuar të shkojë në 4500 lekë. Drejtoria e Shërbimit dhe Transportit Rrugor miratoi tarifat e reja, të cilat hyn në fuqi në datën 5 shkurt. Lajmi konfirmohet nga burime zyrtare të Drejtorisë së Transportit Rrugor. Kjo drejtori argumenton se rritja lidhet me zgjatjen e vlefshmërisë së afatit të patentave. Deri një vit më parë, patentat kishin vlefshmëri 10 vjeçare, ndërsa me afatin e ri ato u zgjatën deri në 15 vjet. Me këtë ndryshim ligjor, i cili hyri në fuqi nga viti 2023, përfitues janë rreth 80.000 shoferë, të cilët ishin në prag të skadimit të afatit. Paralelisht do të ketë edhe rishikim të tarifave për ritestuesit. Deri më tani, ritestimet mund të kryeshin në 5 seanca me një tarifë prej 400 lekë për seancë. Me propozimet e reja, ritestimi do të kushtojë 1000 lekë në total. Një vit më parë edhe autoshkollat kërkuan dy fishim të çmimit të kursit, por për shkak të debateve dhe kundërshtive, si dhe hetimit të nisur nga autoriteti konkurrencës, nisma mbeti pesull. Një projekt ligj që cakton çmime reference për hotelet është tashmë në procedurat parlamentare. Nisma e qeverisë synon që të luftojë informalitetin në sektorin e turizmit, sidomos pas fluksit të shtuar të vizitorëve gjatë viteve të fundit.
hotele duhet të përgatiten që vitin e ardhshëm do kenë referencë. Patjetër. Gjithë hotelet do kenë çmim referencë, do un dua kaq. Pastaj tjerat merit i gëzosh, po kaq ti do t'i japësh shtet. Pas paralajmërimit që kryeministri Edi Rama dha vitin e shkuar, Ministria e Turizmit ka dorëzuar në kuvent projektligjin që detyron njësitë e akomodimit të nënshtrohen referencës. Ministri i Turizmit në bashkëpunim me atë të financave do të përcaktojë një numër dhomash të shfrytëzueshme për strukturat akomoduese për periudha të ndryshme, për të marrë më pas prej tyre detyrimin tatimor. Për pasoj një sipërmarrje turistike në një muaj të caktuar, mund të deklaroj edhe se nuk ishte asnjë dhomë të rezervuar, por ka detyrim të paguajë nivelin minimal që përcakton qeveria. Përmes këtyre ndryshimeve ligjore, qeveria synon të luftojë nën deklarimin e dhomave të rezervuara nga ana e biznesit, një fenomen që sipas kryeministrit Rama doli në pa veçanërisht gjatë sezonit të shkuar turistik, kur nga njëra anë turistët ankoheshin se në një hotel të caktuar nuk gjenin dot dhoma dhe nga ana tjetër biznesi deklaronte se kishte vetëm 70% të dhomave të zona. Projektligji i ri detyron njësitë akomoduese edhe të regjistrojnë elektronikisht të gjithë klientët ose në të kundërt gjobiten me 150.000 lekë. Parqet arkeologjike në Shqipëri po tërheqin gjithnjë më shumë turist vendas apo të huaj. Për të përballë numrit në rritje gjatë verës, do të hartohen plane menaxhimi si dhe restaurime në disa vepra monumente kulture. Arkeologjia dhe trashëgimia kulturore kanë në vëmendje përgjatë 2024-s ruajtjen e siteve arkeologjike dhe kthimin e tyre në atraksione turistike. Me këtë qëllim, u mblodhën sot Instituti i Trashëgimisë Kulturore, Akademia e Shkencave dhe Instituti i Arkeologjisë, ku diskutua hartimi disa plan menaxhimeve për parqet kombëtare, që nga Pylisi deri në Finiq, Belsh e palon jashtë vëmendjes edhe veriun e vendit. Për vitin akademik 2024, për një sinergji veçanërisht në vendet ku gërmohet në monumente të trashëgimisë kulturore, siç janë për shembull gërmimet që bëhen në Finiq, gërmimet në Bylis, Butrin, po edhe për të hapur edhe perspektiva të reja në disa vende ku duhet ndërhyjmë. Lezhë për mua është prioritare, prioritare Shkodra, e cila vitin e fundit kaloi Butrintin për sa i përket vizitave. Restaurimit po ashtu do t'i nënshtrohen edhe një sër monumente shkulture, ndërsa pritet që me krijimin e ministrisë së re të ngrihet edhe një plan i ri menaxhimi. Restaurimi i kishës së Krutjes, e cila është një ndër projektet shumë interesante të cilat do t'i përfshijm në këtë 2024, në kisha në Kozar, edhe kjo do jetë pjesë e restaurimit dhe e implementimit të punimeve. Do të gjejmë një plan patjetër të ri edhe në mënyrë që jo vetëm të menaxhojmë vetë monumentet e kulturës, por siç e tha dhe ju, edhe të menaxhojmë në një farë mënyrë edhe publikun. Arkeologët mbeten skeptik lidhur me menaxhimin e siteve arkeologjike nga të huajt. Siç ka ndodhur në Butrin, siç ka ndodhur në Durrës, me fondin Amerikan-Shqiptar, i jepet një studio, studio bën paraqet projektin, si që bërë për Butrin për Durrësin, dhe nuk futen duart. Pra, a që ka marrë menaxhimin, që është kooperacion italiana, nuk mund të jetë një kosisht edhe për punus i draftit, sepse është konflikt interesi. Po ashtu gjatë ditës së sotme, u bë edhe prezantimi i vëllimeve Iliria 2023 dhe Monumente 2023, ku paraqiten rezultatet e vitit që lan pas në fushën e arkeologjisë. Pas Beogradit, i dërguar i posaçëm Europian për dialogun, Miroslav Lajçak, vizitoi Prishtinën, ku u takua me presidentin Osmani dhe kryeministrin Kurti. Gjatë bisedimeve në presidencë, zonja Osmani shfaqi shqetësimet e saj mbi disa dispozita që përmban drafti i asociacionit. Ndërsa marrëdhënia mes Prishtinës dhe Beogradit mbetet në udhkryq, presidenti i Kosovës Gjose Osmani ka pritur sot në një takim të dërguarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Ajo ka shprehur rezerva për disa pika që përmban propozimi për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Sa i përket draftit të statutit të asociacionit, presidenti ritheksoi se institucioni vetëm që mund të interpretoj përfundimisht për puthshmërinë e këtij akti me kushtetutën është gjykata kushtetuese e Kosovës. Gjersa, po ashtu i shpreu shqetësimet e saj lidhur me disa dispozita të këtij drafti, të cilat mund të jenë sfiduese gjatë zbatimit në praktik. Presidentja ka kërkuar gjithashtu nga emisari europian heqjen e sanksioneve.
Presidenti Osmani ritheksoi nevojën e heqjes së masave të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, të cilat janë të padrejta dhe krijojnë mungesë ekuilibri në dialog. Në këtë drejtim, ajo përsëriti se Kosova ka ofruar organizimin e zgjedhjeve të reja në veri të vendit, në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës. Sipas njoftimit të presidencës, në takimu diskutua edhe për arritjet e deritanishme mes dy vendeve. Pas Osmanit, Lecha ka takuar edhe kryeministrin Albin Kurti. Një ditë më parë, diplomati europian ishte në Beograd në kuadër të përpjekjeve për zbatimin e dy anshëm të marrëveshjes bazë në Bruxelles. Edicioni Qendrori Lajmeve përfundon këtu për sot e martë 30 janar. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.